Bizneset duke përfshirë bankat, linjat ajrore, kompanitë e telekomunikacionit, transmetuesit televiziv dhe radiofonik, edhe supermarketet të lidhura me sistemin IT-së të Windows kanë rënë në të gjithë globin. Përdoruesit në subreddit për firmën e sigurisë kibernetike CrowdStrike raportuan probleme në Indi, SHBA dhe Zelandën e Re. Përdoruesit në Australi filluan të raportojnë probleme herët këtë mëngjes duke deklaruar se ishin bllokuar nga stacionet e tyre të punës. Microsoft thotë se po ndërmerr veprime zbutëse pas problemeve të shërbimit. Kompania thotë se po heton çështjet me shërbimet cloud në SHBA dhe një çështje që ndikon në disa nga aplikacionet dhe shërbimet e saj. Të gjitha fluturimet e disa prej kompanive të mëdha ajrore amerikane si Delta, United dhe American Airlines janë anulluar mëngjesin e së premtes për shkak të problemeve të rrjetit të komunikimit, kanë bërë të ditura autoritetet amerikane të aviacionit. Fluturimet e këtyre kompanive pavarësisht destinacioneve janë anulluar të gjitha. Është e paqartë se sa do të zgjasë ky problem që ka prekur me mijëra pasagjer. Trenat në Britani u kanë thënë klientëve që të presin vonesa nga problemet e ardhura nga sistemet e IT-së. Southern, Thameslink, Gatwick Express dhe Great Northern, të katër markat e Jovia Thameslink Railway thanë se po përjetonin probleme. Ekipet tona të IT-së po hetojnë në mënyrë aktive për të përcaktuar shkakun rrinjësor të problemit. Ne nuk jemi në gjendje të aksesojmë diagramet e shoferëve në vendet caktuara, duke çuar në anullime të mundshme me njoftime të shkurtra veçanërisht në rrjetet Thameslink dhe Great Northern. Për më tepër, sistemet të tjera kyçe, duke përfshirë platformat tona të informacionit për klientët në kohë reale, janë gjithashtu të prekura. Ne do të ofrojmë përditësime shtesë kur të kemi mundësi. Ndërkohë ju lutemi kontrolloni rregullisht udhëtimin tuaj përpara se të udhëtoni. Aeroportet gjermane dhe spanjolle po raportojnë gjithashtu probleme. Aeroporti i Berlinit ka thënë se po përjeton vonesa në check-in për shkak të një defekti teknik. Bursa e Londrës është ndër bizneset që janë prekur nga ndërprerja globale e sistemeve të IT-së në mbar botën. Një deklaratë postuar në faqen e internetit bursës herët mëngjesin e sotëm tha se një çështje teknike po hetohet me publikimin e njoftimeve të RNS-së, shërbimi regulator i lajmeve të bursës.